Kështu që në këtë rast, ky klan është fuqizuar shumë edhe pas ardhjes në pushtet dhe konsolidimit të Partisë Socialiste në krye të vendit. Në krye të vendit. Dhe materiali tjetër, se edhe dy kemi, dy të fundit. Materiali tjetër ka të bëjë me trafikun e drogës në Amerikën Latine, ku shfaqet edhe emri Ervin Matës, që çuditërisht na del që komunikon këtu me... Para se dalim të Ervin Mata, radh parë Gjys Dashi, ekzekutuar në Ekuador, një nga shqiptarët ekzekutuar atje në një restorant, në rezulton që pas ka qenë ndoshta nuk është, do thonë, ai duri i dërguar i Soel Çelës apo i organizatës së dërguar. Po, sepse janë disa episode, kjo është vetëm një vetmi ku sasi prej 100 kg kokainë janë nisur nga Ekuadori dhe ku në fakt Ergys Dashi, i ndjeri tashmë viktima, shfaqet si individi i cili në Ekuador merret me gjithë organizimin e gjetjes, blerjes së kokainës dhe transportimit. Korruptimit të titullarëve të porteve vendore në Amerikën Latine, mënyrën se si do të transferohen parat atje për gjithë këtë veprimtari dhe më pas nisjen dhe përshtatjen e drogës, qoftë në arkave banane, qoftë në fund të në dyshemene kontenjerve e tjerë. Ta lexoj pak keni këtë komunikim dhe pastaj mund të më shpjegosh ti. Ergys Dashi, si kalove plako? Ergys Dashi i shkruan Suel Çelës. Si kalove plako? Na shkoft mbar. Mirje, çfarë ke bëj? Jam me bolin, pra me Ervin Matën, po s'ka bateri. Sot mora 235 kile. Ai shoku, tani për punën e Maersk në dysheme që folëm. Sa doni me investu ju dhe dalja, se po fillojmë përgatitjet. Maersk është kompania e kontenjerëve. E kontenjerëve, transportit, po. Suel Çele i shkruan, mirë shoku, si kalove ti? Po, më tha shoku për transfertën, Ergys Dashi, po mendoni me bë 400 kile. Suel Çela, boli do jetë pjesa jon, pyete, Ergys Dashi i thot, jo, do jetë të pjesa e nisjes. Ha, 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 i thot Suel Çela, Ergys Dashi, si e vla, po dush ti, hyke të dy pjesët unë, këtu komunikon në përmjet telefonit të Ergys Dashit, Ervin Mata. Ervin Mata, një emër gjithashtu i kërkuar nga spak. Po të duash ti hyte të dy pjesët, në këtë moment në përmjet telefonit Ergys Dashit, po komunikon Ervin Mata. Marius Lulej thot, mirë vla, qëfar bane, si e Ergys Dashi ose Ervin Mata, po flisni vetë tani që të filloj dhe pika punën. Në këtë moment Ervin Mata sërish ja ka kaluar telefonin Ergys Dashit, po flasim vetë pa merak. Shiko që mos bani punën për qef, 5 jetë po fusim ne, dalja, merë atë përqindjen mbrapa të buna baletave, i fusim dhe ata të investojnë puna. Audio file, pra duke që i ka dërguar, merë fol me to, 100 është okej, dhe 150 nëse donë, s'ka këtu pa qef, po e bëjmë me shumë qef. Okej, vlanë, regull, 100, thot. Thjesht sa të dushti, jemi okej, mos e vritë mund jenë fare ti për ne, po dalja, a je i sigur që nuk donë, dhe Suel Çela i thot, jemi okej, me 100 pa merak, s'ka shumë rëndësi, tani më thuj për lekët. Dhe pastaj ka materiale audio. Çfarë tregon kjo, që kjo lidhja midis Suel Çelës dhe Ervin Matës? Që është një tjetër personazh. Çiko, Ervin Mata gjithashtu është person kërkim ndërkombëtar me kërkesë prokurisë posaçme pikërisht për disa episode që janë evidentuar në një dosje tjetër që ka gjenezën tek aplikacioni SkyCC për trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Ajo çfarë na tregojnë këto komunikime tashmë është që me sa duket edhe grupe të tjera kriminale, jo organizata kriminale, kanë qenë të interesuara që të punojnë me organizatën kriminale të drejtuar nga Suel Çela, për të cilin SPAK thot që nuk ka padur influencë dhe ndikim vetëm në qytetin e Elbasanit, ku kishte bazën dhe bazat kryesore. Por, po thuaj se deri në, jo vetë në Shqipërinë e Mesme, por dhe në qytetet e tjera, sepse pa dashur të të nëjmë sekretin e dimor, të regohet një tablo më qartë se si, po themi, kjo organizatë kriminale ka operuar edhe me grupe kriminale në veri të vendit, apo në qytete të tjera të Shqipërisë, qoftë për gjetjen e personave që do të kryenin atentata apo dhe për shkëmbimin e kundështarëve të tyre. Të lexoj edhe të fundit, Eni, e fundit është një material që ka të bëjë me një lajm që në fakt ka qarkulluar në media që ditën e djeshme pa rrjedhur e gjithë dosja dhe ka të bëjë me një tentativë apo kërkim, edhe pse nuk shfaqet pastaj e tillë, për të sulmuar ose për të vrarë, siç thuaj në media, Semir Kodrën, gazetarin e Stopit të TV Klanit, ka një konflikt pra me Pajtime Fetaun, me i zhyqtarët, dhe dua ta lexoj shkurtimisht. Marius Lulej pra Suel Çelej thot 100% ajo që folëm më sipër, as merak mos kihish, me kismet po e mbyll gjyqin aty unë shpejt, do mere me Sajmirin, më e pakta do e mbyllim, mos meret me ne dhe kur me ty. Pajtime Feta i thot, me mënyrat e tua, me mjetet e tua, i thot Suel Çelës, mund ta marrësh ndonjë info ose të parandalosh ndonjë gjë, unë jam i sigur që s'kam asgjë kompromentuese, por derisa të zgjidhet muhabeti Stopit, mos më fusin ndonjë pezullim tjetër, sepse pak shkak po duam për gjyqtarët dhe direkt pezullim.
Suel Çela i thot, ta flas pardh umbra me stopin, po ta mbyll mos merren më me ty. Nëse mundesh pa u vënë në siklet dhe në vështirësi, i thot i gjyqtarja. Unë kisha qef ta takoja vetë Sajmirin personalisht në mënyrë miqësore, kuptohet që disa lafe do t'ja them. Çfarë sikleti? Ha ha ha, i thot gjyqtarja. Po të pyes ty ta flas. Megjithatë, unë nuk dua as të të vë në pozitë, as në siklet, as të konsiderohesh që tani. Se unë doja, i thot Suel Çela, ti thyshim kokën një herë, pastaj të mbyllej. Mos ma thuaj këtë. Pajti me feta i thot, se di as vetë çfarë duhet bërë, prandaj doja të flisja me ty. Më lër dy ditë kohë, thot, unë do të bia berë, flasim prapë, është palavër, shikoje kush erdhi dhe e dha këtë info. Për momentin, vetëm një fjalë dua që të ndalen, thot, asgjë më shumë, s'po e lexoj të gjithën pra. Po që ka patur, a, jo, do lexoj dhe fundin, se këtu është shumë e bukur mënyra se si komunikon një gjyqtarja me Suel Çelën. Afërsin që kanë, Suel Çela i thot, rrije qetë nuk je vetëm, ish gjyqtarja i thot, unë të kam shumë gjanë, ti je si ëngjëll mbrojtës. Marius Lulaj, alias Suel Çela i thot, kjo është e pastër për të futë në borgjë, ha, ha, ha. Ish gjyqtarja i thot, më bëre për të qarë, të kam shumë gjanë, i thot Suel Çelës. Dhe Suel Çela i thot, edhe unë, rri super e qetë, unë të kam ty, i thot ish gjyqtarja Suel Çelës. Pra, një komunikim shumë i dashur, shumë i ngrohtë, shumë i miqësor, të kam zemër, ëngjëlli mbrojtës. Pajtime Fetahu, pa? Pavarësisht aty shkruhet Fetahu. Është një gjyqtarja